politike, por këto zoti kurti nuk e sheh si PSD, ja. Edhe prandaj edhe mungon aty. Jo, por ka qenë krejt normale, domethënë në kuptimin politik, qëndrimi i zotit kurti dhe gjithë elitës politike në Kosovë që refuzuan të marrin pjesë në Ballkanin e hapur. Pra ishte një qëndrim i cili argumentohej. Kjo mungesë pikërisht argumentohet të paktën nga elita politike e Kosovës, le të themi. Argumentohej mos pjesëmarrja me faktin se e trajtonte si një përpjekje për të izoluar dhe për të bërë presion Kosovës. Pavarësisht se sa e vërtetë është kjo, unë po them kishte një argument. Kush është argumenti që qëndron the mund pas këtij refuzimi? Tyre, na shqiptarët të Kosovës, ose liderët e partive politike të paktën, është mirë me përfundue me folklorizma. Na e dim që Kosova e ka një kontekst hapur me Serbinë, e ka një, vjen pas një konflikti shekullor me Serbinë, kemi masakrat, ata shihim në ato fazat kur dhe na përkujtohen masakrat, por kjo nuk është argument fare që mos me hecë tutje. Edhe na kemi disa pikë pyetje për një perspektivë të një Ballkanit hapur, pastaj një integrim tutje, sepse ekonomikisht jemi më dobët se Serbia, por dikund lyp më anis. Unë mendoj që duhet me bo një sakrificë të vogël Kosova, me bo hapa tutje, qoftë edhe Serbia prezant brenda një unioni, na nuk duhet me thonë jo, sepse e lufta për ne shqiptarët, pa këtë s'ka qenë asnjëherë zgjidhje e mirë, madje për kërkon të hiq, jo vetëm shqiptarët, por këtu në Kosovë o bo mod, pak o bo trend, me folë për ma shumë për nësi gjunë izolacioniste, në gjunë nacionaliste, sepse këte na kalkulohet në bota, edhe Abdigjiku, nëse për referu me opozitës në Kosovë, edhe Kurti, edhe Memri Krasniqi, edhe Rara Dinaj, e din që Balkani nuk ka të arme pa një perspektiv, pa një hapje ekonomike, politike, edhe pa një pajtim të madhë. Pra ndaj këto nacionalizme të tyne për elektorat, për konsum elektoral në Kosovë, jonë të gërdiqme. Balkani e ka provue, historia e ka provue, dhe historia jo në sugjeron me nërrua këtë kurs mo. Sa erë kemi qëndrot barikadum, sa erë kemi vëpruhe kështu të ndam, baza etnike, sa erë kemi pas dyshime edhe tensioni etnike, kemi përfundue keq. Unë si PSD, na si PSD, nuk kemi problem. Gjdo marveshje që e shmang lukton, për ne barim është e misa adhur, pas taj i negociem detajet.